Poeti Arben Duka u lind në Lëbov të Gjirokastrës, ka mbaruar Akademinë Ushtarake dhe Universitetin Aleksandër Gjovani, është autori mbi 50 vëdhimeve poetike, debutuara e të ributuara deri në 5 herë, është bashkautor në rreth 3000 këngë të gjitha zhanreve, duke filluar që nga viti 1974, ka 10 trashëgime si autor dhe bashkautori këngëve të ndryshme. Është autori mira e mira vargjeve humoristike dhe satirike në shumë të përditshme dhe periodike. Ka mbuluar për rreth 7 vite intervistat e Kasokosës në gazetën Intervista, duke qenë i spikatur dhe në prozë në këtë fushë, por Arben Duka ishte më së shumti një poet lirik. Një nga poezitë e Arben Dukës, pas lamtumirës, dikur kur shkrova lamtumir, pyeta veten pse u ngute, se përveç vdekjes s'ka në botë as gjë më tjetër absolute. Gjithmonë me vete ka menduar, ajo që shkoi i ku prish, por edhe qasti i kaluar plot me shkëlqim kthehet sërish, se jeta s'pas ka vetëm rënga, nuk është veç helme e pelin, se vjen një ditë e shuhet brenga, papritur syri me shkëlqim. Kaluan nuk e di sa vite dhe zjarri i paru ndez sërish, në qiedhin tim ti u përndrite, si një dhurat përëndish. Me dhimbje shty ditë mote, asun as ti nuk kishim vdekur, në zemrën ti me ndjenja jote, shme kishte mbetur e paprekur. Nga gjumi letargjiku zgjova, sa kisha fjetur nuk e di, të falem zot që e takova, sërish të parën dashurinë.